Ni partitëve, fitore! Mirë të nderuar, sot i Noka, sot i Bardhi, sot i Tomor, Kliqi, që në nderoni sot, në të takim që kemi këtu, me demokratët, e dekme për të metë kërcyrë, pinish në këto ditë, ka të rësishme zhvillimesh të proceseve demokratike. Miqë të dashur, do të vim drejt në temë. Ne para pak ditësh, morëm, nuk është e në vëdha, flamurin e Partisë Demokratike, flamurin si në këthu e përsëri në shpinë e ti, mbas e kohë e usurpimi, mbas e kohë e vjedhje, rëmbimi nga kjo regjim. Ne e morëm atë, kemi flamurin tonë, kemi sigën tonë, kemi kryetarin tonë, tashmë të zhytarizuar, të qartë, të praluar, edhe nga ta që ka të kërtonin të periudat të qata të nëntinë dhe jashtë ligjit. Se të realisht, a e që ndodhi, ishe një tendencë, ishe një tentativë, ishe një komplot i regjimit bashkëmbetërisin e ti për të nëntinë jashtë ligjit. Në fund e jemi të këtu, të gjithë së bashku, të militojmë, të luftojmë dhe aspirojmë për fitoren e madhe të Partisë Demokratike të Demokracisë Shqiptare. Të dashuri, unë e mi si gjemë, pse arritëm të gjemë? Pse ne arritëm të formalizojmë atë që ishte një realitet? Atë që të gjithë bashkë ne, ju ne e dinim, që në shtatorin e 2021-shit, për cilë luftuam, pse ne arritëm të formalizojmë atë? Unë mendoj që janë dy arsye të mëdha, mbi të cilat bazohet një drejtë e rrëmbyer dhe e marrë përsëri nga ne në shtëpinë të demokracisë. E para, është Sali Berisha. Ai është pastori kryesor. Me qëndrimin e tij, me vendosmërinë e tij, por dhe me mençurinë e madhe të tij, dhe me durimin e tij, dhe mesazhet e qarta që ka dhënë, gjera të cilat realisht më vëndë sektuar në mund të kemi thënë, të ti me dhe më të fort, edhe më agresiv, por e nga ka qësuar të që dhe bashkë, duke pas një gjerë përmësi historike, për vlerët e Partisë Demokratike, për demokracinë shqiptare. Dhe ishë përpëtori kërësorë. Të nderuar miqë. Përpëtori dytë, jeni ju. Janë antarët, militantët, strukturët e Partisë Demokratike. Nuk në adhuru asgjë. E morëm me Sali Berishën dhe me resensën tonë. E morëm me resensën tonë që nga nëndjetori, nëndjetori, i 2021-shit. E morëm me resensën tonë nga të fortore që organizohën tutë të mrekullushme në qarkën i Qirokastës me Sali Berishën. E morëm me atë kuvënd madhështor të nëndjetori të Tiranë. Nati, të kujtohet, ajo ditë me shinë, më gjestë duke u dhirë, nëndjetori e përmbyte e madhe, por që nuk pengoj militantët, demokratët, e përmetit të kërcyrës, në të kushe ajtë vështira blokimi rrugësh, të ishin atje, në stadium, dhe tipëshin atë mesaj, ajtë të madhë, të pak thyshëm, historik, për vlerat e demokrasi shqiptare, dhe për të atë që arritëm sot. E arritëm së bashku, arritët ju, duku përbalën me gazin dhe sus, duku përbalën me shkopin dhe kuris, për të kryuar një pëtë të hapur, jo të mbyllur, për të gjithë, për të këtëve pëtën përshëri në ato vlera dhe në ato mesaj, në ato parime, mi cilat ne kemi ndërtuar së bashku, që në djetorë në djetërës, e them së bashku, se të përmetit, këllësyra, kanë qënë avagar në periud, ashtu si kanë qënë, mburoj dhe arë me forë dhe demokrasis, edhe në vitin e mbrafshëm dhe shtatës, keni që së bashku, provatuaja janë të mdhaja, prandaj në këto momente historike, të zhvillimit të mendoj se ato që kemi arritur të rëndësishme për më tepër. Sot kemi një mision të madhë të përmbysim regjimin, por që këj mision e madhë të rezohet, ne duhet të shlirojmë Salin Berishën nga burgosja politike. Po nuk temë, lironi Salin Berishën, o dhemë të lirojmë Salin Berishën, sepse ashtu si ne, së bashku fituam, flamurin të akthejmë brënda partisë tonë, brënda shpisë tonë, nëse bashku duke rizduar, duke protestuar, duke ngritur në këmë, duke partur kolonën politike kryesore të tonën, ne të lërën Sali Berishën.
se të tështoj komplotin parë i nxjerrjes së arsyeve të Partisë Demokratike. Është në veprim komploti i dytë i burgosjes së sekretarit Partisë Demokratike, ashtu si bëri Rusia me Navalnin atje. Prandaj kjo ditë kolona jonë dhe pastaj për të hapur rrugën e fitores tonë të shpejtë të përmbysjes së regjimit dhe rivendosjes së vlerave të demokracisë. Faleminderit të gjithëve. Tashi kam nderin e madh t'jap fjalën një kolegu shumë nderuar, Zoti Fuqi.